Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Serbia do të marrë një nyje të re furnizimi me gaz natyror përmes ndërtimit të interkonjektorit Maqedonia e Veriut-Greqi. Vendimi është konfirmuar pas takimit të kryeministit Maqedonas Istria Mickovski me homologun e tij serb Milosh Vučević gjatë një vizite zyrtare në Shkup. Ne tani jemi në fazën e përfundimit të procedurës së tenderit, me të cilin më në fund do të nisë ndërtimi interkonjektorit dhe kështu do të sigurojmë një opsion shtesë për furnizimin me gaz të Europës Qendrore. Presim që në fund të vitit të përfundojë procedura dhe ndërtimi të fillojë në pranverë. Financimi është i siguruar, deklaroi Istria Mickovski. Kryeministri serb Milosh Vučević dhe homologu i tij Maqedonas Istria Mickovski konfirmuan përcaktimin dhe thellimin e bashkëpunimit dypalësh në fusha të ndryshme, duke palemëruar se deri në fund të vitit në Nish do të mbahet dhe mbledhja e përbashkët e dy qeverive. Ne nuk dallojmë asnjë gaz. Ne e duam edhe atë të Rusisë, Azerbajxhanit, të gjithë gazrat, respektivisht çdo burim që ofron tregu për ne është me interes, theksoi Vučević në Shkup. Gjatë pritjes shtetërore që organizua nga kryeministri Mickovski, vure mungesa e ministrave shqiptar nga radhët e grupit politik Blen, të cilët deri më sot nuk kanë dhënë ndonjë shpjegim. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kosova të rriqet nga bllokada e mallrave kundër Serbisë. Pas takimeve të Albin Kurtit në Berlin në kuadër të CEFTA-s, shefi i qeverisë njoftoi ndryshimin e masës sigurisë në një nga pikat kufitare me Serbinë, ndonse nuk informoi se për cilën pikë kufitare do të ketë një ndryshim të regjimit. Albin Kurti deklaroi se ndryshimi i masës do të sjellë sukses të plotë në CEFTA dhe në procesin e Berlinit në 14 tetor. Le ta riteksojmë që masat tona nuk kanë qenë dhe nuk janë asnjëherë tregtare, janë masa të sigurisë. Në dy vitet e fundit, Serbia ka sjellur 4 herë ushtrinë e saj të kufirin Kosovës. Në vitin e kaluar dhe në këtë vit, kemi pasur 4 konfiskime të mëdha të armatimit të municionit, ndërkohë që grupi paramilitar terrorist që vrau rështirën e policisë, heroin e Kosovës Afrim Bunjaku, vazhdon të jetë i lirë në Serbi. Në përmjet rrugëve të ndryshme, mund të kenë qenë edhe jo vetëm ilegale, nëse kanë hyrë mallra të gatshme nga Serbia e ne nuk i kemi hapur ato, ne nuk mund të përjashtojmë që diçka dhe përvidhet. Kjo i ndodhë dhe Shtetet Bashkuat Amerikës, kjo i ndodhë dhe vetë Gjermanisë, ku unë kam qenë në Hamburg dhe në portin atje kam parë se si duket edhe skaneri statik edhe skaneri mobil. Prandaj, ne duhet të ndërmarrim masa të sigurisë, asnjëherë masa tregtare. Ministri Punëve të Brendshme i ka shkruar drejtorit të doganave që në njërën nga pikat kufitare me Republikën e Serbisë, Republika e Kosovës e ka ndruar masën e sigurisë nga kufizimi te kontrolli i shtuar derisa të na vinë skanerat, deklaroi Albin Kurti. Në momentin kur të na vinë skanerat, atëherë ata vendosen në të gjitha pikat kufitare, por derisa nuk na vinë skanerat, ne do të hapim një pikë kufitare e cila do të ketë kontrollin e shtuar për shkak se masat që ne i kemi janë masat e sigurisë dhe në 7 ditë në vijim i kemi dy zhvillime shumë të rëndësishme. Mbledhja e CEFTA-s, ndërkaq sot një javë është samiti i procesit Berlinit me rastin e ditë vjetorit, ku dhe presim që të kalohet nga CEFTA në tregun e përbashkët rajonal, informoi shefi i qeverisë në Prishtinë. Qeveria e Kosovës vendos rritjen e pensioneve në masën 20%. Ministri i Financave i Kosovës deklaroi se rritja për pensionistët do të fillojë nga 1 tetor 2024 dhe në janar 2025 do të përfitojnë rritjet e pensioneve edhe veteranët e luftës. Nga 1 tetor rriten për 20% të gjitha pensionet. Pra ato që financohen sipas ligjit për skemat e financuara nga shteti, pra që janë pensioni bazik i moshës, pensioni kontribut pagues, pensionet për aftësitë kufizuara, familjar, invalidori punës dhe i parakohshëm i trepçës, pra rritja fillon nga ky muaj. Ndërsa nga muaj janar 2025 do të rriten 20% pensionet për kategoritë e luftës. Ndërkaq ato që përcaktohen me ligjin për të statusin dhe drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë lindore të Kosovës, viktimave dhunës seksuale të luftës, viktimave civile dhe familjeve të tyre, pra hynë në fuqi apo do të planifikohet të zbatohet nga janari i vitit që vjen. Ministri i Financave Kuran Murati ka thënë se nga kjo rritje do të përfitojnë rreth 304.000 pensionistë, ndërsa ndikimi në buxhet pritet të jetë rreth 100 milion euro. Pra janë edhe 100 milion euro shtesë, të cilat do të alokohen për këtë rritje të pensioneve, sepse do të kemi parasysh, pra tërësia e këtyre skemave pensionale sillet diku tek 500 milion euro dhe kjo rritje pra parashihet jetë edhe 100 milion euro shtesë.
tentativ për blerje votash, komentoi deputetja e Lidhjes Demokratike e Kosovës Hykmet Bajrami vendimin e qeverisë për rritjen e pensioneve me 20%. Sipas Bajramit, nëse Kurti dhe Murati do të brengoseshin për qytetarët pensionet dhe pagat, do të indeksonin për normën e inflacionit që në vitin 2022. Sipas Bajramit, rritja e pensioneve me 20% nuk është e mjaftueshme, pasi vetëm norma e inflacionit që ka ndodhur gjatë kësaj qeverisje është 22%. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.